Sali Berisha nuk do të tërhiqet nga kreu i ri themelimit edhe pas vendimit të parlamentit për t'i hequr atij imunitetin e deputetit. I pyetur gjatë konferences me gazetarët nëse do të lërë postin e kryetarit të shumicës së opozitës, ai u përgjigj se kjo nuk do të ndodhë. Nuk diskutohet, jo që unë të tërhiqem, përkundrazi, do përkushtohem me të gjithë potencialin tim për një fitore të shkëlqyrë të opozitës. Fati opozitës do t'jetë fitorja. S'kan poshtë dot kur opozitat me burgje. E kanë provue. Dy gjëra tregon historia. Se me burgje dhe atentate opozitat s'më poshtën kur. Ish-kryeministri sulmoi sërish SPAK që sipas tij ka mashtruar, ka fshehur prova dhe fakte që lidhen me çështjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Sipas tij, prokuroria e posaçme s'ka asnjë provë ndaj tij dhe se kjo u vërtetua në Këshillin e Mandateve, ku siç tha, prokurorët nuk sollën asnjë fakt që e implikon atë. Janë 7 faqe dokumenti, i cili 6 faqe i ka vendimet e gjykatave, të apelit dhe këtë me radhë. Asnjë fakt, asnjë provë, asnjë dokument. Kreu i ri themelimit sulmoi dhe antarët e gjykatës kushtetuese, të cilët vendosën të rrëzonin kërkesën e deputetëve për rrëzimin e masave të sigurisë ndaj Sali Berishës. Aktin më të rëndë në historinë e këtij vendi e ka kryer gjykata kushtetuese. Janë treguar njerëz me zero moral ligjor. Janë treguar njerëz, janë treguar qenie mirane. Ky thel përbën në mënyrë absolute përmbysjen reale të rendit kushtetues. Pse e përmbys? Kjo përjashton pakicën. Kjo vazhdon mohimin e të drejtave kushtetuese. E një drejtë themelore, siç është e drejta e komisioneve hetimore, është dhe kjo e drejtë. Në fund Berisha ftoi gazetarët në zyrën e tij për të trokitur gotat me rastin e festave të fundvitit dhe këtë ftesë ai e shoqëroi me humor. Të bëjmë një rrymë së bashku për vitin e ri, se pastaj do kemi obligime të tjera. Prania në zyrën e kryetarit të rithemelimit ju dha mundësi gazetarëve të verifikonin se në fakt zyra e Sali Berishës nuk është shëndruar në një ambient ku do të zbatohej masa e arrestit që pritet të jap gjykata.